Me një eksperiencë të madhe mbi supe si mjek në skuadrat prestigjioze të Serie A, në futbollin italian, Gianluca Stesina, aktualisht mjek i kombëtares shqiptare të futbollit, shpalosi përpara studentëve të fizioterapisë në Albanian University, njohurit e tij, gjatë një leksioni të hapur kushtuar rolit të mjekut dhe fizioterapistit në sport. Duar dhe mendja një mjeku me përvojë, sikurse theksoi doktor Stesina, janë armët më të mira për rikthimin në fushë të një sportisti. Me këtë filozofi, mjeku italian i kombëtares shqiptare theksoi se mund të arrijnë rezultate shumë të mira edhe pa pasur nevojën e pajisjeve të sofistikuara. Kur kam marrë për herë të parë me kombëtaren, fizioterapistët më thonë do lodhesh sepse këtu mungojnë shumë gjëra, por ne kishim një tekar që po punoi në mënyrë gabim, duke thjesht duke bërë një zgjatje të muskulaturës duke çliruar muskulaturën. Filluam ta përdornim ndryshe në punë ekscentrike, në mobilizim me barkun sipër ose pronacion supinacion, duke vendosur piastrën në një formë apo në një formë tjetër për të arritur, le të themi, rezultate shumë të mira. Prandaj u them që gjëja më e rëndësishme janë trurit dhe duart, dhe gjithçka pastaj vjen me anën teorike, praktikën dhe me eksperiencën personale. Nuk mund mendoj që nuk mund shkoj te një qendër për të bërë terapi sepse ata nuk kanë ondë durt ose shockwave-it. Për të çuar përpara specializimin e mëtejshëm të mjekëve dhe fizioterapistëve në lëmin e rehabilitimit të sportistëve, doktor Stesina është vënë në krye të një nisme që ka për qëllim krijimin e një departamenti mjekësor me mbështetjen e Federatës Shqiptare të Futbollit. Në këtë takim me studentët e Albanian University, doktor Gianluca Stesina i njohu ata me praktikat që ndiqen në qendrat e rikuperimit, duke i ftuar që të aplikojnë për të ndjekur nga afër punën që bëhet me lojtarët e dëmtuar. Roli i stafit mjekësor nuk është më ai që çon akullin dhe shishet e ujit në fush ose që nxjerrin një cmur duke mbajtur hopa, por ka ndryshuar shumë. Fizioterapisti ose stafi mjekësor në një skuadër duhet të di të ketë marrëdhënie me shumë persona për të stafit. Në momentet që një lojtar dëmtohet, gjithë stafi është aty dhe për një kohë shumë shkurtër duhet mendojnë për diagnozën, për prognozën, për protokollin rehabilitues ose llojin e dëmtimit në muskuj dhe më pas është shumë e rëndësishme që implementohet një program rehabilitues për ta rikthyer në fush. Doktor Stesina tregoi disa nga detajet e projektit që ka për qëllim të krijojë stafe të kualifikuar mjekësh për ekipet shqiptare. Federata nëpërmjet trajnerit po organizon metodologjinë e punës se si duhet të trajnohen sportistët. Të njëjtën që po bën preparatori atletik duke dalë në ekipet në universitetet e sporteve për të gjetur individ të cilët janë të interesuar të mësojnë mënyrat e punës apo anën atletike. Në nivel mjekësor, ajo që po përpiqemi të bëjmë është për të përmirësuar protokollet dhe vendosim disa protokolle dhe këtë gjë po përpiqemi ta bëjmë hap pas hapin. Kështu që ne duam bëjmë disa kurse ku të trajtojmë tematika specifike, për shembull, dikush të vit flasi për dëmtimet muskulare, dikush të vit flasi për dëmtimet e ligamentit kroçat, dikush të flasi për dëmtimet brysht në sport. Ideja është që ne të gjejmë mjek ose fizioterapist që ndërkohë që ekipet kombëtare janë grumbulluara, të vinë dhe të marrin eksperiencën nëpërmjet mjekëve ose stafit mjekësor të ekipit kombëtar. Në një të ardhme ju të jeni fizioterapist kombëtares, ne po përpiqemi që të implementojmë një site ose një link ku ju të dërgoni gjithë materialet mjekësore nëse do kishit nevojë për t'i konsultuar me mjekët. Profesionistët e ardhshëm të fizioterapisë e vlerësuan takimin me doktor Stesinën si një mundësi të mirë për të pasuruar njohuritë e tyre, jo vetëm teorike, por edhe praktike. Mendoj që leksioni i ditës së sotme ishte një risi për degën e fizioterapisë dhe për të gjithë ne studentët, duke qenë se solli disa ide të reja, të cilat ne ndoshta jemi mësuar në atë mënyrën adekuate për t'i marrë vetëm në leksion, ndërsa këtu solli ide praktike, duke qenë se duart për ne janë gjëra më thelbësore, më fundamentale për të cilën ne duhet të punojmë. Mendoj që me këto që solli ai, solli shumë risi. Pjesa më interesante te ky leksion që morëm sot ishte që ishte përfshirë të rinjve shumë në ekipin kombëtar, ku na dha mundësinë se si të aktivizohemi dhe si të hyjmë në botën e fizioterapisë. Pashë që salla ishte plot dhe mendoj që e kanë ndjekur leksionin në nivel teorik nga fillimi deri në fund dhe besoj që e kanë kuptuar që pash një interes shumë të madh. Në këtë tur takimesh me ndalesën më të fundit në Albanian University, FSHF synon të përmirësojë të gjithë strukturën në drejtim të mjekësisë sportive, duke afruar dhe trajnuar studentë të mjekësisë dhe fizioterapisë që janë pjesë e stafit mjekësor të skuadrave të futbollit apo formave të tjera sportive.